Në qendrën e votimit me numër 3826 erdhën disa familjarë për të votuar familjarisht. Vëzhguesi i Partisë Demokratike i kundërshtoi, nuk e lejon ligji për të vazhduar familjarisht. Ndërkohë ata protestuan me dhunë, me duan të votojmë, erdhi dhe i biri dhe u konfliktuan me të komisionirin, me vëzhguesin e Partisë Demokratike. Në bazë kësaj, në rëmuje sipër, kanë dalë në korridor, këte nuk kam parë që ndodhi, këte dëgjova që thamë, që nuk janë dhjë fizikisht. Që farë thamë brenda qendrës, ku shë njësë të dhumën e parë? Të dhumën e parë, të shi, këta erdhën për të votuar, a i nuk se bërë i dojë këshu për vajti për të ndaluar, i tha nuk lejohet, nuk lejon ligji. A i biri, vajti e kapi, i tha i këtë nuk ndalon dot, kjo ishte e gjitha pasaj, këtë të ndodhi. Kush do të ndryshe? Votuesit ata që erdhën veçerim, Abdolli, i biri si ka... Adrian, Abdolli, dhe ishte dhe me gjithë bashkëshortën. Pra, qifti Abdolli ka kërkuar që të të votonin për familjarisht. Po. Apo do shoqërorin prindrit e tyre të moshuar? Çfarë? Jo, nuk do shoqëronin. Ai ajo tha votoi vetëm, nuk se ishte domun nuk kishin atë për të mos votuar domun, dhe nuk kishin të kishin ndonjë ndonjë shkak. As se mund të nuk shikonin, as s'kishte ndonjë probleme, nuk e kërkuan atë që thoshin që do vetëm të votojmë se nuk shikon ose nuk ditë lexoj ose këto arsye. Nuk u arritë për të shpjeguar asgjë, do vetë do ikë, nuk më dalon dot të thoshte. Kaq. Pastaj gjithçka ka ndodhur jashtë. Gjithçka ka ndodhur në korridor jashtë. Çfarë ndodhi më pas? Më pas ndaj bua policinë sipas rregullave, erdhi policia, mori deklaratën, kaq. Jo, procesi nuk është ndërprerë, vazhdoi. Ushtro? Nuk ka. Me përshkusin nuk, të promendin nuk e di, nuk e di, këtu po është, nuk është, për momentin, nuk e di. Ju emër, mbi emër, të lutam?